Përshëndetje të dashur miq të librit, edhe sot jemi bashkë pra për të prezantuar te ju një vepër e cila ja vlen të lexohet. Është hera e parë që në emisionin ton Papirus sjellim një vepër publicistike letrare. E ajo është vepra Buzëqeshje Miq 3 e autorit Ibrahim Kadriu. Për përmbajtjen dhe strukturën e saj marrim informacione më të detajuara nga kronika e parë në fakt, të cilën do ta ndjekim pas pak. E krijimtaria e autorit të njohur Kadriu ka nxitur studiuesit që të merren me punën e tij. Njëri nga ata është edhe Mahmud Hysa. E vlerësimet për këtë vepër përveç Hysës vijnë edhe nga redaktori i veprës dhe botuesi i saj Xhevat Sylla. E në pjesën e tretë në këtë studio drejt për drejt do të intervistojmë vetë autorin Ibrahim Kadriu. Andaj ju ftojmë të vazhdoni të jeni me ne. Vepër me vlerë e peshë të madhe, burim informacionesh për 11 intelektual, ese, intervistë, tregim, përshkrim, që gjitha në Buzëqeshje Miq 3 të Ibrahim Kadriut. Emrat e tyre të gravuar në këtë kopertim libri kanë lënë gjurmë në epokën tonë, qoftë në letërsi, gazetari, studim, kinematografi e të tjerë. Janë këta 43 intelektual të cilët kanë zënë vend në 3 vëllimet e veprës Buzëqeshje Miq të shkrimtarit të njohur Ibrahim Kadriu. Në librin më të ri Buzëqeshje Miq 3 flitet për Fehmi Aganin, Recep Qosjen, Vehap Shitën, Sanie Gashin, Ali Hadrin, Astrid Bishqemin, Edi Shukriun, Muhamed Mufakun, Lush Gjergjin, Baki Ymerin e Qamil Brovinën. Që të gjithë këta emra të cilët shënojnë fushat të caktuara në të cilat kanë vepruar, e disa vazhdojnë të veprojnë edhe sot. Një takim, një bisedë, një kundërshtim, një kontribut, që të gjitha këto formojnë tërësinë e intervistave e eseve të përfshira në këtë libër. Siç thekson edhe autori Kadriu, qëllimi i tij është që të ndriçojë portretin krijues të një individi nga pikpamja e vet. Në shumë intervista, tematikat e shtjelluara jo vetëm që përfshin gjëra interesante të një përditshmërie normale, por ato shpeshherë janë me peshë të madhe kombëtare të cilat autori i sjell nga përvoja personale, nga syri i gazetarit të atëhershëm të rilindjes. 3 vëllimet në titullin Buzëqeshje Miq sjellin shumë informacione për të gjithë të interesuarit për jetën dhe veprën e një personaliteti të caktuar të përfshirë në to. Këto vepra sa publicistike aq edhe letrare janë botuar nga shtëpia botuese Libri Shkollor. Buzëqeshje Miq 3 shkruar nga Ibrahim Kadriu në 219 faqe, përveç 11 personaliteteve të shkruara, në një njësi përfshin edhe Iranin apo Persin e mëhershme. E për këtë vepër, vlerësimet e tyre kanë dhënë persona të cilët kanë lexuar, studiuar, redaktuar e botuar atë. Këta janë studiuesit dhe krijuesit në fakt Mahmud Hysa dhe Xhevat Sylla. Ata kanë thënë se të lexosh këtë vepër nuk do të thotë vetëm të kalosh në përreshta, por në fakt edhe të ndalesh, mendosh e të analizosh për gjëra të ndryshme, të cilat ndoshta edhe për shumë personalitete të përmendura në libër nuk i kemi ditur. Trilogjia Buzëqeshje Miq ka zgjuar vëmendjen e studiuesve e lexuesve. Studiuesi i krijimtarisë Ibrahim Kadriut, Mahmud Hysa, fillimisht përmend 3 arsye që e dallojnë vitin 2015 për këtë autor. Arsyeja e parë është se mbush moshën 70 vjeçare, që është diçka e rëndom. Art klubi i Gjilanit e ka shpallë si vit i shkrimtarit Ibrahim Kadriu. Që brenda kësaj kohe, ai ka botuar edhe 70 vepra letrare të gjitha zhanreve që ekzistojnë në shkrimet letrare. Ai thot se vëllimet Buzëqeshje Miq 1, 2 dhe 3 shprehin përvojën e gjatë të Kadriut në gazetari.
Intervistat janë realizuar me strukturë të veçantë dhe asnjë pyetje nuk përsëritet te personalitetet e ndryshme. Hysa shton se Kadriu është shumë produktiv dhe tregon arsyet pse ka vendosur të studiojë veprën e tij. Me të vërtetë shoh një material me shumë brumë, me shumë veçori, edhe mund të mësoj, edhe unë kam mësuar shumë prej këtyne, edhe prandaj më ka shtyrë që edhe unë të merrem me këtë dhe vërtet njeriu prej romaneve të tij dhe prej këtyre mund të mësoj shumë. Lexuesi i parë i kësaj trilogjie, redaktori dhe botuesi Gjevat Sylla, thotë se autori Ibrahim Kadriu ka gjetur mënyrën më të mirë që shkrimet e artikuluara rrjedhshëm t'i shpalos para lexuesit. Këto janë figurat të cilat kanë shënuar epokën tonë. Janë figura me të cilat janë të lidhura të gjitha zhvillimet tona në fusha të ndryshme të artit, të shkencës. Prandaj si të tilla janë shumë të rëndësishme. Janë shumë të rëndësishme, janë shumë tërheqëse dhe përbëjnë një literaturë e cila kohës së fundit është mjaft e popularizuar dhe ka lexuesit të vet të shumë. Neve këto shkrime të Ibrahim Kadriut na vinë si shkrime të cilat, disa na vinë si shkrime të cilat kanë prit kohën e tyre të botohen. Disa na vinë si shkrime që kanë ngel peng tek autori duke pritur një ditë të realizohen dhe dalin. Dhe mendoj se Ibrahim Kadriu ka gjetë mënyrën më të mirë për përjetësimin e atyre kujtimeve të ngelura si peng. Është radha juaj që të lexoni këtë vepër e të merrni më shumë njohuri për figurat që shënojnë epokën tonë. E tani të nderuar miq, është radha që të bisedojmë drejt për drejt në këtë studio me autorin e kësaj trilogjie, shkrimtarin e njohur Ibrahim Kadriu. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se gjeta, Kaulej. Ju kam mbetur me të vërtet peng kujtimet ndryshme e tjerë, siç e tha dhe zotri Gjevat Sylla, cilat vendosët më pastaj që t'i shkruani në këtë pjesë, jo vetëm të buzëqeshje me 3, por edhe 2 më hershme. Natyrisht pengjet janë shumë, ka një traditë gjatë pengjet, këtë si e përmendet, por andaj i kisha peng gjithë këto figura që më kanë zonë rrugën, ta them kështu në biografi, jam përpjek që të lirohem prej tyre në mënyrën artistike, kësaj që ti kam brenda faqeve të librit, që ti kam me ato, do thot, me ato portretet e tilla që unë i kam njohur si tillë. Nuk kam marrë formën e biografive, formën e intervistave të thjeshta, zakonshme, jo të thjeshta, por unë kam bërë ato portrete të tyre në atë mënyrë që i kam njohur nga takimet e përhershme. Shumica e tyre janë vdekur tash, por megjithatë kam edhe të gjallë. Ka edhe të gjallë, cilët edhe sot kemi fatin që t'i kemi për shkak se e di që personalitetet të cilat janë të përfshira në këtë trilogji janë gjithë, siç e thash edhe në kronik, persona që kanë shënuar dhe shënojnë epokën tonë. Tregoni ndoshta për tematikat në të cilat jeni fokusuar, qoftë në 1, 2 apo në buzëqeshje me 3. Për gjitha ata që ndoshta akoma s'kam pas të lexojnë të. Tematikat janë varen nga preokupimet e njerëzve të portretuar, do të thotë. Ata janë gjithë, ta them kështu, janë njerëz të artit, kulturës edhe të shkencës. Janë profesor, kanë qenë profesor, shkrimtar, piktor, muzikant, kështu që në përgjithësi ai fokusi është përqendruar në të njerëzit të krijuesit e artit tek ne në mesin tonë. Por jo vetëm në mesin këtu në Kosovë, por në mesin ta them kështu shqiptar. Dhe se ka edhe nga Shqipëria, ka edhe nga vise tjera. Prandaj është fokusi i interesimeve të tyre. Edhe pse te e treta më thanë pra vlerësuesit se dominon pak a shumë tema historike. Po, mund thuhet, në fillim është Ali Hadri, profesor Ali Hadri, edhe është temë historike, po ka dhe tjerë, është Edi Shukriu, gjithashtu historiane, dominon historia. Unë jam përpjek që atë vlerësimet e tyre mbi historinë të jenë sa më të sakta. Unë kujtoj se historinë e kemi në gjysmake, tash për tash, gjysmake ende nuk është kriju një histori që do të jetë
e sakt, pa hiperbolizime për shqiptarët. Unë kam marrë ato pjesë, do thotë i kam kujtesën, i kam shfrytzu të atyre pjesë gjatë bisedave që i kam pasur me profesorët, edhe kam marrë pjesët që ata nuk i kanë deshifru fort ose nuk i kanë shkru në librat e tyre. Prandaj këto biseda, këto portrete, këto të quaj eseja, apo si të doni, e kanë një veçori tillë, kështu që një veçanti tillë, pikërisht pse i kam zgjedh njerëzit e veçantë. Pikërisht. Ndërkaq edhe eseja, intervista, tregimi, ndoshta edhe kjo është veçoria që ne e gjejmë si lexues në këtë vepër. E më interesojnë komentet e të gjallëve, kuptohet të përfshirë në këtë pjesë, në këtë libër, në Krijimtarin tuaj. Me disa kam kontaktu edhe pas botimit të librave, disa që janë pranishëm, nga ata kam marrë kështu, si dhe shuj lavdata. Por nuk i shkruaj këto për lavdata, natyrisht këto është një shfryrje imja që e vaj, por i kanë pritë mirë. Nuk kam do një vrejtje nga, do më thonë, përfaqësuesit që janë, ose përfaqësueset që janë në libra, nuk kam vrejtje, përkundrazi e ndjejnë vetën të respektuar që janë mrena kornizave të këtyre tre vëllimeve. As nga rexhepçosja asgjë, sikur atëherë kur e patët botuar intervistën pa e pyetur. Se ndoshta për lexuesit shumë pak ta shpjegoj, për shkak se është vend ta themi në dyshim, ndoshta ose do të na thot autori më sakt, një ngjarje që ka ndodhur vite më parë, e portretizuar ose e sjell të themi më sakt ndryshe nga qosja e në një version tjetër nga ju. Shikoni, qosja është gjallë edhe unë jam gjallë. Prandaj, unë kam lexuar Ditarin e 4 të qosjes, edhe aty kam hasë vetveten, do thot në disa faqe i ka, edhe përshkruan kohën kur ai ka bërë punë për mua, do thot ka shkruar në dikun vitet 60-69 ka shkruar për një libër tim aso kohë. Natyrisht e përsërit mandi këtese ka shkruar edhe atë me dashamirësi, kështu e thot, me dashamirësi, edhe nuk ja humbi ato që ka i ka thonë mirë, po ka gjëra aty që nuk përkojnë me realitetin, ato që i ka shkruar. Dhe pikrisht për shkak se një lloj devijimi ta them te intervista që kam bërë tashe gati 30 vjet po vohen më parë. E tash dele komenti për atë intervistën dhe aty ka gjëra që nuk kanë qenë ashtu. Më ka ardhur keq që ka marrë intervistën atëhershme dhe kam libër, por i kam edhe përgjigjet e qosjes, por edhe komentet e qosjes mbi atë intervistë, cilat nuk janë reale, do thotë nuk ka qenë ashtu. Unë atë kohë si kam bërë kur farë pyetje për Kadarin, dhe tash del, unë patjetër me qenë se jam gjallë, pe tham atë se s'ka qenë ashtu. Si kush e di, ndoshta ka harru qosja, i falet njerit të bëja ashtu, por me qenë si thash, jemi gjallë të dytë, unë pja tham atë se ajo s'ka qenë ashtu. Në rregull. Ndoshta ka edhe personalitete tjera cilat po ju ngacmojnë, them në një mënyrë që të shkruani edhe pjesën e 4. Edhe pjesa 4. Shikoni, të disa personalitete, personazhe po i shuh që i marr. Dalin shesh do gjëra cilat në atë kohë nuk kanë qenë të njohur, për shembull, edhe tash pikërisht ato po më shtyn që të vazhdoj edhe të i marrë edhe personalitete tjera, personazhe tjera po i shuh kështu, sepse në një mënyrë reflektohet përmes tyre reflektohet situata kulturore, politike, shkencore, tjerë, por pse jo edhe shoqërore të asaj periudhe kur për shembull njerëzit kanë vepru pak më ndryshe. Te 4-shi, jam duke punuar 4-shin edhe besoj se brenda vitit do të rrëbullakohet. Aty kam diçka që me të vërtet kur ta lexojnë njerëzit tash thonë a është e mundur për shembull. A është e mundur që sot e kemi ne një piktor shumë të madh. Që ka kolekte ti e njohin, a jeton në Beograd, është akademik.
Kush është ai? Është magjister, është gjitha. Ai është Isa Kaslani, kështu quhet. Është i prej Karadakut, por ka kry studimet atje në fillim 70-ave, ai ka magjistru në Beograd, ka marrë çmimet më të mëdha të asaj kohe, ai ka marrë në pikturë. E tash ka botu libër skulpturave të prehekurit. Ka ardhur në Prishtinë. Një herë dhe është interesu në atë kohë të punësohet këtu në degën e artit, në shkollën e lartë pedagogjike të asaj kohe, do të thonë në fakultetin e arteve. Ka ardhur me atë bagazh të njohurish e kualifikimesh. Nuk e kanë pranuar. Merr mend tash tipat e tillë është në kat të lihen në Harres. Ai sot jeton në Beograd. Mas refuzimit që i ka bërë Prishtina. Ai është martuar në Beograd me një psikologe. Ka vazhdu jetën, i ka 2 fëmijë. Ka Teutën, vajzën Teuta emrin. E ka një djalë Arjan. Edhe para 2 vjetë e 3 botoi një libër jashtëzakonisht mirë, një libër shumë voluminoz me skulptura në metal, në qelik, të që kështu. Do të thotë ky është njëri nga ata cilët do të jetë në 4, në pjesën e 4 të buzëqeshje Meç. Pjesët e libri 4 do të jetë edhe ai. Do të jetë, unë nuk po premtoj, sepse kush e di, tu zbrit prej 21-shit, më në thej kamën edhe kokën asë. Jo, ne urojmë që të vazhdonit në asilni edhe më tej vepra tjera. Mirë po përveç buzëqeshjeve që do t'i vazhdoni, që po thoni se do t'i vazhdoni, kam informacion se jeni, më duket në përfundim të një romani. Është përfundu. Është përfunduar. Është përfundu. Botimi, më ndej, botimin do të shikoj kur do t'a botoj këtash, do të letë pres një herë. Kam një roman të ri, cili gjithashtu i përshtatet aktualitetit tonë këto, ekstremizmin këtë aktualitet. Është një temë e parahur, nuk po e them cila është, deri tash as një herë ajo temë nuk është rrahur. Ndonë se për ditë jemi përballur me atë ekstremizëm. Në rregull. Faleminderit shumë, do të takojmë nesërish për vepra tjera në Papirus. Faleminderit edhe për jush. Edhe pse minutat po ikin ose ikën shpejt, në fakt ju falenderoj që ishit këtu edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Të nderuar shikues, faleminderit që ishit me Papirusin edhe juve. Ju mbetet që të lexoni Buzëqeshje Meç, jo vetëm 3-shin, por kuptohet edhe 2 pjesët e para për të kompletuar këtë trilogji. Faleminderit edhe një herë, gjithat mirat.